Që nga 10 orë 90-s e mbrapa kam qenë aktiv, nuk kam qenë rriesh parë të dytë, po nga njëherë kam qenë rriesh parë të asë kandidatë. Kam qenë nga të parë shqiptarë në Parlamentin Evropian, nga PD-ja, në vitin 91. Zdoa të dingë të apo e di unë, unë i kam, memorin e kam shumë fort. Dhe karakterin e kam edhe më të fort, bile. Nëse unë kam një sfidë për të kaluar, të kaloj, o e kaloj, o ri atje. Tani, ky zot ri, nuk e kalon të sfidë me spakun. Dhe bërë zhele të një. Dhe ka apë barku, nuk e mbaj me asë kam të veta, do mbaj kjo halë të shtetit. Asë një top atje në skenë nuk e gjuan do të më. E bërë për skenë. Po, nuk e të shkarë atje. Po, jo, më jo, nuk e mbaj më më, nuk ka më. Është një njeri që nuk flasë gjumë do të rehatë. E zikë do majë një nesë nga kërësia, thotë, ajë se të smëzë gjumë i vetëm, se kam frikë, thotë. Po, e nuk është më, ima. A i do vitalizoj detë. Po, qa ideje ka, ima? Ideje vetëm e ati, a i dhe Monika është ideje tepër për të dhe familja. Ideje tepër është të ruaj me nderen e vetë. Është frikacak. Burri që është burr, nuk vjedh. Burri që është burr, nuk trashet kur populli varfërohet. Me qa kanë bajt partinkë? Të thellohet politika. Të thellohet drejtësia. Si është ushqyer ky përbilçi politik i quhet LSI? Me qa mbaj? Me qarë u bjenë to, ishë peshëngrica to, të në dojnë dhe ideator të mbëdhejt biznesit madhë. Me qëfar u bjenë, me qëfar e në investuar. E unë po t'japë me siguri, po unë kam kalëzorët e që shme sigurta, me fakte prova. Po me siguri të themë, që biznesmen që kanë marrë tendera dhe janë afër me LSI, me ndikimin LSI që kanë marrë tendera, kanë bërë donacione ke LSI-ja. Kjo është kundërshtim e ligjin e partijë politike. Kështu kanë bërë dhe partijë tjera. Po them për të. Pra, unë kam pasur fakte dhe prova. Kam...